Ja, ju mund Tak, t'i dhe bëjmë bindi, si kosoj, ju mund t'i fali bindi sonë, po fali sonë. shqiptarët që kjo është një padrejtësi dhe mos kërkoni drejtsinë ta bëj spaku, spaku mund drejtsinë penale, drejtsinë Jo, ka elektorale një dhe politike problem. Duhet ta bëni ju. Qikon, do të jeni ju ka një bindës të të asaj që thotë Elsiona. Më ta shpjegoj. Sepse një prej arsyeve pse jeni fatalitetin që s'ka zgjedhje dhe ju ndryshoni. Nuk kanë besim që jeni më të ndershëm se Sata Rama, jo ju personalisht, po ju si klasë opozitare po flas. Qartë. Tani ta shpjegoj një sekondë që të kuptojmë, Unë nuk e zhvesh nga përgjegjësia opozitën. Dakor, nuk ka dyshim që të ndodhi rotacioni politik. Duhet të fuqizojë opozita dhe bindse. E para të ekzistojnë kushtet, se unë mund të jem bindës sa dua. Jo unë, po mund të vi dhe Obama këtu. Në kusht, në këto kushte, është e pamundur, nuk mund të ketë rotacion politik. Sepse kapi nuk e vjedhur, nuk dyshon asgjë. Asgjë. Tek onkologjiku i Tiranës, u kapën duke shitur ilaçet, dorë që s'kishte ilaçe. Po, a mos i largoni njerëzit që të shkojnë të votojnë, se e faqë sakë të asiona, që spagu bën drejtsin penale, ndërsa drejtsin politike e bën çdo shqiptar me votë. Dhe nuk ndryshon absolutisht asnjë gjë. Në këto kushte, unë jam i votuese potenciale, ju lutem, nëse ju më thoni që zgjedhjet nuk garantojnë rotacion, pse duhet viju në votoj ju? Duhet më ndiqë, të lutem se ta shpjegoj, më ndiqë, po të thosha. Nga një anë opozita duhet të besueshme, duhet të besueshme që mund të sjellë Shqipërisë një qeveri të pakorruptuar, nuk ka absolutisht dyshimi këtë gjë. Dakor? Po nga ana tjetër duhet të ekzistojnë kushtet. Duhet që shqiptarët të kenë mundësi të zgjedhin kë votojnë. Në një vend ku ekonomia është totalisht e kapur, është totalisht e kapur nëpërmjet korrupsionit. Kush e ka ndonjë ekonominë sot? Pjesën më madhe të ekonomisë e kanë njerëzit e lidhur me pushtet dhe krimi. Kush është lidhur me pushtetin kuptohet që është i kapur, po dhe krimi dhe ata që pastrojnë parat janë të kapur. Kështu thotë Edi Rama 2013 përfitoi. Edhe Edi Rama 2013 kështu thoshte, Sali Berisha kontrollon biznesin, kontrollon ekonominë, kontrollon krimin, kontrollon gjithçka, përfitoi. 2013 tregoi që rotacioni politik ishte i mundur. Ky është fakt. Të ndodhi. Po tani pse jo në 2025? Në kushtet ku jemi, un po them që rotacioni politik është praktikisht i pamundur dhe po shpjegoj pse. Kapja e ekonomisë, kapja e mediave. Pandyshkueshmëria e bëjnë pothuajse të pamundur, mos themi të pamundur. Dhe ne mund të jemi të besueshëm sa duam, unë nuk po e që unë prapë do luftoj. Nuk po them, po nuk mund mos ta them realitetin. Unë nuk mund mos ta them realitetin, që ky është realiteti. Sot kush merret me opozitën direkt i vërsulet pushteti. Unë jam dëshmimtar i kësaj. Unë kam bërë opozitë në parlament, ju më keni parë, më keni ndjekur, që ndiqni parlamentin. Unë kam denoncuar në parlament, kam kërkuar dorëheqjen e zonjës Gjaçka, të Gjiknurit, për, dhe të gjithë ministrat me radhë, dhe mua më dërguan policin, mbyllën biznesin. Tani, a i që shenë nga jashtë, që duhet të mendoj? Kur ta i mbyllin biznesin deputetit, që bënë opozitë në parlament, po një qytetari të thjeshtë, që ka një vënd pune, që ka bashorte në punë, ka fëmijët në punë, ka vëllezërit në punë, që mund të ketë një biznes të vogël. Si do bëj ajo opozitë? E kuptoni çfarë problem? Mos të folur për mediat. Unë dëgjoj. Jap një shembull tjetër. Doli skandali i reportazhit Trajtreshit. Futuni online dhe kërkoni, thjesht kërkoni në lidhje me atë çështje. Mos themi 50 rezultatet e para në Google. Janë përgjigje e Edi Ramës. Nuk është se çfarë thotë, nuk mediat, më falni sekond. Mediat nuk kanë përcjell se çfarë thoshte, po kanë përcjell reagimet e Edi Ramës. Ky është një vend ku kryeministri më doli dije sot në Facebook, thotë foto nga kantieri i rrugës. E kupton ç'a ndodh? Të gjitha. Unë nuk kuptoj çfarë. Jo ta mbaroj. Duhet të kuptoj ju si një parti e re, po çfarë po synoni të bëni zgjedhje për tani ta mbaroj se një karrierë opozitare. Do vemi te parti e re, po të shpjegoj. Do duhet të kuptoj çfarë ofertë keni ju se është vetëm mos ta bëj monolog don, edhe po e mbyll. Edhe unë dhe kolegët do ndërrim don për ditën pa gritur. Flasim për mediat. Po. Po flasim për partinë tuaj më mirë se do flasim për partinë politike, çfarë synoni ju të jeni. Do flasim edhe për. Një më shumë opozitare në parlament, okay, dakord, të mirë presim, po a ndryshon kjo qeverisjen? Se nga ligjërimi juaj po kuptoj sikur ju pranonin humbjen tuaj, thonë që rotacioni politik është i pamundur, Edi Rama ka kapur të gjitha. Sa mendon ti se është umbi? Unë si qytetar se vetëm thotë duhet të ndryshoj qeverinë. E do të shoh nëse ju keni kapacitetin për të më ofruar një qeverisje. Nëse ju më thoni që unë do të jem një opozitar i mirë në parlament, ju mirëpres, po çfarë ndryshoj për mua? Është fatalitet ky zoti Sheaj, doon se don qoftë thua që ky do vazhdoi të qeverisi, atëherë doon ju thoni është fatalitet. Dhe kështu do largoni njerëzit nga votimi. Dgjoj.